إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. Të nderuar vëllezërit e mi besimtar, të gjitha falënderimet dhe tërë lavdit i takojnë me të drejtë Allahut Dhul Gjelal. I lutemi dhe i përgjerohemi madhrisë e Tij. Është i vetëm dhe i veçantë Allahu Dhul Gjelal. Nuk ka tjetër përveç Zotit ton, i cili nuk është i lindur dhe nuk e ka lind as këndën, të cilit i mbështetemi, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, i cili ka diktuar mëshira e Tij, e cila nuk i nje kufi, që me caktu 10 e fundit natën e Kadrit, në cilin e ka zbrit Kur'anin. Fjala Kadr rrjedh prej fjalës arabe që do me thonë pozit, që do me thonë caktim, që do me thonë autoritet. E kjo është natë me autoritet, kjo është natë e veçantë, kjo është nata me të cilën Allahu Dhul Gjelal e cakton, madje e përcjell dhe marrin urdhrat me lekt prej Allahut për njerëzin në tokë. Mirë po, mundësia ardh në durët e tona që me lutë Zotin e Allahu me u përgjigj lutjeve tona. Qka me u lut? Me u lut, o vllazni, mos harani. Përveç se me u lut me na shtu Allahu imanin, e me na zbukurun zemrat tona, e me na bot të devotshëm në rrugën e Tij, e me na largu prej reklame dhe prej marketingut, e me na afru, e me na bashku. Mos harani vllazni me u lut për lirin ton, për sigurin ton, për mu lut për venin ton, për mu lut për atë dheun ton, për mu lut e i madhi Zot për njerëzit që e ruajnë sigurin ton, për mu lut për ushtarët e FSK-s, për policinë e Kosovës, të cilët janë sikur luajt që Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka nderu këtë popull, të cilët i sakrifikojnë edhe jetrat e tyne vetëm e vetëm që qetësia dhe siguria dhe të njëjtën kohë atë dhe dashuria mos cënohet integriteti i venit dhe i popullit tonë. Se ne kemi vujt për këtë liri, kemi hjek vllazni për këtë siguri. Andaj lutuni vllazën, lutuni që Allahu të na mbron prej sherrit shkaut, prej çdo kriminaliteti, prej çdo krimi të organizuar. Sepse krimi nuk i një fe dhe nuk i një racë. Të lutemi te Allahu Dhul Gjelal që fëmia jon të rritën të sigurt, që fëmia jon të kanë të ardhmen e sigurt, që fëmia jon të jetojnë të lirë për gjithmonë, që populli shqiptar të jetë i lirë dhe i bekum dhe i nderum dhe i respektum në formën më të mirë të mundshme që Zoti është razi. Të lutemi vllazën, sepse kjo prezencë e madhe në xhami sot nuk ka ardhur vetvetiju këtu. Mos të fitonte kauza e UÇK-s. Na sot këtu nuk ishëm me gëzu natën e Kadrit, sonte në natën e 27 Ramazanit. Të lutemi vllazën, sepse prezenca jonë këtu dëshmon qartë tazi që dikush u lut për ne, që dikush u lodh për ne, edhe ne të lutemi dhe të lodhemi për ata që vijnë pas neve, sepse na duke u lodh për ta, ne do të qetësohemi dhe midis lodhjes ne do ta gjejmë forcën edhe elanin dhe arsyen për me ecë përpara. E vërtet, riskun e ka caktuar Zoti, pa fije dyshimi. Asnjë musliman
që i thët vetit shqiptar musliman, nuk dyshan që risku është i caktun për Allahut. Mirë po edhe tjetër anë, nuk dyshan që pa punu nuk mundum na kënaqësinë e Allahut me realizu. Arës nuk i mirret arës bereqeti pa dua. Vallahi veç as ara nuk millet pa punë. Andaj edhe pleqët e tun, edhe të partë e tun, ashtu qysh i ka mësu Zoti, edhe hoxhallarët e dietarët e ulemat, që duhet shumë me punu, e mu munu, e mu angazhu, edhe me pas kujdes, hakut huj, murujt për hakut huj, murujt se une të e mbrojt moralin tën, e mbroj moralin tim, une të e mbrojt nderin tën, e mbroj nderin tim, si kur ai i cili kur erë të shpia, e gjeti shoqen të qajt, i tha pse po qanë, tha se erdhi, tha një i panjur të lypi ty, edhe lat diçka, edhe thonë tu e morë, thaj e kopi dorën teme dhe ma fërkëj, edhe unë u tuta, edhe frik Allahun, kuj zoti shpisja nisi me qajt, tha pse po qanë ti, po qaj une, tha se atje, tha ku punoj une, ju më habit, tha, edhe une, tha, e kom zgot pak tepëre, e kom të pru, tha, edhe une dikun dorën e dikujt e kom prek, edhe tha vet me veti, le u zidtu, le zad, shqepi bjen, atje te kisha zgot, edhe shpesh zgot, atje te kisha të pru, edhe këtu ishte të pru, pra ndaj të ruhemi, sepse që kujt i bëjsh dikujna para dite, prit të pas dite, mos hin bërç pa nevoj, morali, kesh përdorimi i moralit, i moraliteti, o bërç o vlla, o bërç është, për që ata të partë e tun, për këtë pun, edhe pushka ka kërsit, edhe pushka ka kërsit, veç beja e kalon këtë pun, veç beja e kalon këtë pun, pse vllazni, pse është bërç, ai që prek nderin e dikujt, ai le ta din se e ka shit nderin e vet, edhe e ka ekspozu nderin e ti. Prandaj, nëse ka thonë pejgamberi alayhis salam, në tokë nuk ka njerë që xhelozojnë për keq përdorimet e nderit, e të moralit, o dikush në qiell që shumë i vjen mërzi. Vallahi, ai është Allahu. Është Allahu. Prandaj barbar qëtë një Serboslav, pikën më të dopt, ata e din ku e kanë muslimant, edhe ku e kanë shqiptarët, të morali. Jënë munu me format ndryshme, edhe sot munohen me format ndryshme, për ta njullus moralin tonë. Prandaj lutë në Zotin, që të narun Zoti pej gjdo kurthë të mundshme, dhe të ruaj Allahu djemë të tonë, që në zbardhen ftyrën, zdritën, balin, balhapun, se si duhet të luftohet e keqja në tokë, edhe si duhet të shtrihet pushtetin në të gjitha hapësirat e vendit tonë. Allahu e rujt Kosovën tonë, Allahu e rujt Shqiptarin tonë, Allahu e rujt Islamin tonë, Allahu e rujt identitetin tonë. Lutë në Zotin e vllazni, lutë në Allahun se shpejt kena harruna, na kena harrua dhe alo nuk jena të e përjetu, që ka do me thonë me jetu të lirë dhe të sigurt. E të jemi mirë njëhës edhe fuqive të mëdha, cilat me plot kuptimin e fjales, ka luajtur një rol tetë konstruktiv, sidomos treshjat e cilën unë e quj miqtë të tonë të përhershëm, ata janë Amerikanët, ata janë Gjermanët, ata janë Turqit. Pa këta tre, na nuk ishu mujt me largu qizmen e ndyt të Serboslavit prej trojeve tona. Kjo është mëse e vërtet, po Zoti i madhe ka qumenen. Prandaj bre vllazni, që 20 vjet posh Zotin, unë e juve po ju veti, që 20 vjet jena liru, po bohën tash bohën 20 vjet. Mos me dol bre një burr shqiptar, me ju pranu duaja, që qata cilët në kanë nimu, Allahu me Islam me ju dhëzu. Allahu me Islam me ju dhëzu. Po se kena dertna. Prandaj lutë në Zotin, sepse edhe të partë të tonë e pranun fen islame, nësajet lutjes që i ka bot dikush për ta. Edhe na sot që jemi në xhami,
është lut dikush që ti sot me qitë kokën sejdë për Allahun xhelle xhelaluhu. Prandaj muslimani nuk ka cilësia muslimanit me harru të mirën, mu kon përbuzës, mu kon naiv, mu kon fanatik. Po besimtari do të më konë zemërgjan, do të më konë i kulturum, më konë i civilizum, me të marrë lakmi në identitetin tënë, në pastërtin tëne. Pastaj mos harra, se këtu janë parimet e besimit tënë më rëvla, parimet e dinit tënë më rëvla, sepse Allahu xhelle xhelaluhu nuk e pranon hallakomën, nuk e don Zoti hallakomën në vllazni. A din kujna i konvenon dhe i shkon për shtati hallakomja dhe mungesa sigurisë. Vetëm aty në armiqve të popullit tonë dhe armiqve të paqes dhe të tolerancës. Na vërtet, prej parimeve tona të besimin na nuk shojna pe. Wallahi kur për asnjë çmim dynjas. Mirë po, kultura, identiteti ruhet nëpërmjet sjelljes tonë, ruhet nëpërmjet afërsisë tonë. Sa njerëz sot i kemi në xhami në sojët e edukimit të pleqëve tonë. Pse? Në kanë morë me të mirë, në ashtë edhe kërë i na folë, fillim s'kena ditë, vetë si me ronë në rëku i na ronë në sejgjde, në ashtë edhe kena kesh, po tonë kena kesh, bre, tonë kena kesh kërë në orë në taravi, tonë kena kesh. Po së një dhënuk tas në kanë përzon për gjamije. Hajde se sot keshni, nesra nuk keshni. Pra ndaj qka? Po duhet me afru, duhet me bo sabër. E për me afru, duhet me bo sabër. Ku kena pona me hinë gjenet pa sabër. Ku kena pona me këthy dikonin pa u lutë të zoti për ta. Në ashta, është dykush pe veprave, dykush po bënda i vepër, që vepra jënë pe largën dikonin. Hajde vëlla të bojnë një pyetje vetës, more vëlla, mos sjellja jem nuk është diçka normale. Pse po, kanë thonë, nëse je shok, kur smetësh pa shok. Por mos u anko që nuk i shok, se nashta vetë shok nuk je. Nashta vetë shok nuk je. Andaj pe vetës me fillu. Kur u dolë Sulejmani a.s. Krejt ushtrinë e vetë ka pa. A i ka pas në dikim të jashtëzakonshëm shumë, kërejt qka ka dosht mret i dyjes, pejgamberi Zotit, mret i dyjes, edhe a i thuhet para me dole ushtria, para komandantit, kejt! Kur u dole Sulejmani a.s. nuk e ka pa një shpez i thuhet arabisht hud, shqip i thuhet pipz. Edhe se ka pa këtë shpendin, nuk ka thonë, shqeqa subhanallah, mret i dyjes, ndikimi ti absolut, Zoti e ka thonë këtë kompetencë, kanë punu shejtant, subhanallah, kërë u dekë Sulejmani a.s. e kanë zonë dekan kërëqe. I ka pos një shkop të madhë, i thujnë kryllje ke kërëqe, edhe që qështu konë të i këqyrë, shejtant pe amaroj shpin, rëktartë Sulejmanit. E kanë zonë deka, pe i tute shejtant, pe i tute, që Sulejmani pi këqyr, a kjo dek, vetë gjenozja ti, subhanallah, kanë punu 90 vjetë pa unal. 90 vjetë. Derisa, thuhet, shkopin e ti e ka hongër krimi. E ka hongër krimi. Kër e ka hongër krimi, u rëzu gjenozja. Që atëre kanë morë vesh që u dek Sulejmani a.s. Subhanallah, me gjithë këtë autoritet, me gjithë këtë fuqi, shqeqa modestin e Sulejmanit. Nuk ka thonë ku është ajo ushtari jem, po ka thonë që ka u bo me mu që nuk pesha ushtarin tem. Subhanallah. Ose përmenet në rast me Omer ibn Abdulazizin, mbreti musliman, vë djallë, fuqit madhe, po fuqit madhe, në të ku. Edhe vjen njoni, subhanallah, edhe i thët, tu i ecë, mreti, gabimisht ja shkel komen një lypsit, gabimisht, i ka shtre komët, gabimisht për ja shkel komen. Edhe këj lypsi nuk për din që këjo mreti. Po i thët, ti a qëria, pëse ma shkel e komen, ti a qëria, ata hygjim, stafi, hygjim, qysh për i thu mreti, shtu, këj tha nalë, këmë veti, aje qarë, unë i thash ju, u kry mua beti, nuk jam qarë, këmë veti, aje qarë ju, vazhdo mu. Dhe mos krija një pengesa pa nevoj, vëlloj vlazni, ju e dini që unë e mirë na me pajtime, Allahu dhul Gjelal ma mundësof deri frymën e fundit me pajtu këtë popull. Pasha Allah i kemi raste, tu e pajtu bre, tu e zot dërën bre, tu e zot dërën është, del në thuj, za një dashamir, që i dashamir mund të më konë një vëlla, mund të më konë një djallë, mund të më konë, ama në thuj, za nuk është hakikataj, se nëse të thot dikush mos e falë,
atër ti du të më thona që ti dil merë hakt, pra. Jella unë e kam fëmijët e kam jetën atë trus. Në guhoqen. Pse na mu bo peng e dreqet malkum, ku kena mundësi me arrit knatësinë e Allahut. Tu e zgoll për durën, është për hirtë Allahut, quhet një dashamirën, thujza, që po të bëj be, vëlloj se ja dënë të mirën. Nëse nuk ja dënë të mirën, nuk do të e ditë që du të me ja dosh të mirën. E për me ja dosh të mirën, dikujnë duhet me ditë. Duhet me ditë gjemati dashtën. Andaj për hirtë Allahut, mos u bëni pengjes, me në bre pak me të tua bre. Pse bre shejtoni i bllokum në Ramazan, edhe plot gjynoje një pjesë e madhe kanë bo. Pse? Pse shejtonit që ka mbyll goja, vëlla. Ai po flet pikolibe sa po mundet, ai po le pikolibe sa po mundet, e pse ti pengon? Prandaj ti tutemi Zotit ma seriozisht dhe ma sinqerisht, Allahu Dhul Gjelal të na pranoj. Faleminderit shumë vëmendje, qofshin faqebardh, pres për juve që të gjithë të pendohemi të Zotit, e Zotit të na i pranoj edhe të na bashkoj zemrat tona edhe të na i falë mëkatet tona. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد Thot Zoti në Kur'an, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Mos u shqetësohuni dhe mos u mërzitni se ju jeni më të lartët nëse jeni besimtar. Allahu na mundsoft të jemi besimtar të vërtet në rrugën e Tij. Wa aqimus salat dhe përgatitu me fal farzën e xumës.